Pá, foi um pá, foi um anéis. É sempre pá, quando põe de foto, dias de diretor, de mamiros, de mamiros, quer dizer, e me fixo, me dou-lhe mais um. Oh, olha, escorra, mano, churra, olha. Olha, olha, já não ganhou, não é? Olha, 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 Përshëndesim Ramonin me ekipin e vetë, pasi në sukses të gjithë një arë. Ta përshëndes njerë Jaronin të në Krasnicën, që është i malë, e përmledhë këtë folklorin, Kosovës, Shqipëris, ku të do që kënjohet me që të li e funa. Jo me kësi mikrofona me. Se kice. Kështë që ashtu kemi i konë Jaronin edhe e rrëtë zotë i gjithë. Edhe unë afrem gashët. A te mërë zemë në ju kënjohet. Me ju bashkë, Ramon. Edhe afrem gashët, e që të lasë vici. E kolirën të vazë të vërështë. Respekt kemi këtë e këtë. Që e tënë folklorin, edhe folklori e tënë këta. Edhe folklori e tënë, mi babë e ka pasë, edhe i isha dhe ka dhe me letë, e ka tash folklorin, ashtu e zafendësën me të. Gjalli ti na. Tash do të zafendësën, edhe për ca Florian. Edhe Florian i ka me vazhdo. Pa tjetër. Ja, pi fjallin pak Florianit me full për vëzën tash. Une... Vlazët gashit djetë, por të men, s'ka qa foli, të e në legjenda. Trujtë zotin! Trujtë zotin! Masë janë këta, këtonë e s'kam qa foli një. Ta o zemë në ti e rrufi. Edhe pa që në lullë e kemë nga të animarë, ka këtu? Pa dhe lullë Shqipnia. Përshëndes gjithë, këta asë ka imë në mbja këtu, pasë në gjeme e përshëndes shumë. Edhe këj, parindikë ti në të në respektat gjithë dhe gjithmonë në ponin kallë për ne edhe ne jemi në kallë për ta, po kësë ndohet për nesh, asë nësë ndohet për tina. I shalë gjithmonë për këzimi dhe bashkohme jo pasat. Ja me fjarën në Josef Njukës pa. Në bini i Kosovës, Josef Njuka. A shumë alloj për shëndesh pasku e mua pak, Vlasdin. Jaronat e mi që bjo të të edhe këzim kresnisi. Po edhe përparim gashën, Bacenman, Dublin. A të dushin, përparim gashën. Zinë për ndjerë, respekt. Një dur drogjetje për Josefin. E vërë lasit për dita i kemi këtu, Raimundin me vlo të jetin, në kërdojnë të se i kësim dhe bashkë. Do i apë e fjallë edhe Raimundin do mi apë e fjallë. Mi dita frakësurë. E, qashtë. Jemi në deri, jemi së bashkë, në vëzëve të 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 Zimit zetë mirë ditë, edhe një durë drokitje për mirë ditën. E pra në tash do të formë jenë dhe ne kamë që rëp. Rëp, rëp, rëp. Tja qesim zonin dhe të vjërë vetë përkurë nëse të pjetë me në tonë e monë. A ka problema për tje? Thank you.
bjerë këtë. Guatën, do bjerë këtë. Все это возит, радарис на зе. За что за Россия? За что? Зачем? И морды любит. Зачем придумал? А кто же его хочет? Ама пока чафрим, вот чафрим. Marvur. Dun. Zor. Zor ba tofre. Are tsumbon? Ha doktor. Vetëm se shasho. Vai. Let's go.